Rezultati i zgjedhjeve në Kavaj është një faqe e zezë në historinë elektorale të Shqipërisë, një pazar i pist ku mafiozët që dolën nga dera u rikthyen nga dritarja, Rama uli kokën, Berisha mbylli gojën dhe Roshi hodhi firmën. Vota nuk foli, vota u firmos në errësirë. Diferenca prej afro 3000 votash në favor të PD-s në një qytet ku Partia Socialiste nuk e kishte parë humbjen që nga koha e Roshit, nuk është një lajm për të festuar, është një alarm për të kuptuar se si ka degraduar vota në Shqipëri. Në 2023-shin, kryebashkiaku aktual Fisnik Qosja fitoi me 11.700 vota. Në 2025-ën, e njëjta figurë fitoi sërish, por jo për merit, por për marrëveshje. Në këtë histori, PS nuk humbi nga paaftësia, PS u tradhtua nga vetvetja, u tradhtua në Luz, bastionin e vjetër të Somajtës, në Golem, në Spille, në Synej, në çdo zonë ku deri dje kishte organizat, e sot ka heshtje dhe dyshime. U tradhtua nga emra që e përdorën siglën për të bërë deputet njerëzit e tyre, sepse në Kavaj nuk pati thjesht një fushat, pati një lëvizje të koordinuar për t'i dhënë Ramës mundësinë të mos humb diku tjetër, duke dorëzuar me heshtje Kavajën. Në lista ishte Pandeli Majko, emër i vjetër, figure e konsoliduar, por as ky nuk ndihmoi, sepse në terren ishte veprimi, jo ideali, dhe veprimi quhej Elvis Roshi. Po, ai që dikur doli nga dera me skandale dhe falsifikime, është rikthyer nga dritarja si njeriu që përcakton mandatet. Roshi, i cili jo vetëm ka marrë vota të majta, por i ka futur në thesin e PD-s për të garantuar fitoren e Qoses, është më shumë i Ramës se i Berishës. Por si është e mundur kjo? Me bekimin e të gjithëve. Rama e përmendi disa herë emrin e kreut të PD-s së Kavajës gjatë fushatës, por jo për ta goditur, për ta paralajmëruar si pjesë të paktit. Berisha heshti, dhe nuk heshti nga halli, por nga llogaria, sepse i është thënë nga baza e vet që pa Roshin nuk fitojmë dot, dhe ai pranoi. Pse? Sepse tani nuk ka më standarde, ka vetëm mbijetesë. Në këtë skem, heshtja e kryetarit të PD-s në Kavaj, pasi humbi primaret në qarkun Tiranë, nuk ishte mos përfshirje, ishte dritjeshile për një marrëveshje të kryer. Burime të sigurta nga PS-ja lokale thonë qartë, Roshi e solli fitoren, ai i organizoi, ai i çoi, ai i garantoi, por jo për ideal, për llogari. Dhe mos kujtoni se Rama nuk e dinte, shkelja e syrit që i bëri Fisnik Qoses në Sarand ishte shumë më tepër se një refleks protokolli. Ishte shenjë pëlqimi për një marrëveshje të heshtur, sidomos kur dihet se një nga biznesmenët më të fuqishëm të Kavajës është kryetar bashkie në Sarand, i vendosur atje me mbështetjen e plotë të Ramës dhe Roshit, që sot veprojnë si një duet i padukshëm në çdo negociat lokale. Nga Redian Krali, ish kryebashkiaku që refuzonte mafjen e Golemit, Kavaja ka kaluar në duart e atyre që e lejuan këtë mafje të bëhet faktor elektoral. Krali u zhduk sepse nuk pranoi pazarin, Qosja u zgjodh sepse është pjesë e pazarit. Roshi u përjashtua për moral, sot është rikthyer pa moral, si garanci për rotacion të rrem dhe rikthim përmes flamurit të tjetrit. Dhe kjo nuk është fush betejë mes partive, kjo është bank tregtare për mandate. Rama shet një zonë për të shpëtuar një tjetër, Berisha blen një fitore për të mbajtur gjallë një emër, Roshi ndërmjetëson, qytetarët, ata vetëm vulosin atë që është vendosur në tavolinë.